Dikur hero, shkarkohet prokurori që arrestoi Fullanin. Komisioni pavarur I kualifikimit ka vendosur të shkarkojë nga detyra prokurorin Ramadan Troci. Pasi sipas tyre, Troci nuk e kalon vetingun. Kujtojmë se Troci ishte ai që firmosi urdhrin për arrestimin e ish-guvernatorit Ardian Fullani dhe për ish-kryebashkiakun e Vlorës Shpëtim Gjika. Troci gjithashtu ishte prokuror në prokurorinë e përgjithshme, ndërsa së fundmi kishte aplikuar për kandidat për Këshillin e Lartë të Prokurorisë.